Dhe ka pasur natyrisht edhe reagime ndërkombëtare, ju përmendet se ka qenë befasuese në një demokraci që pretendojmë se jemi, si kjo në Kosovë, të ndodhin veprime të këtilla arbitrare. Si duhet parë këto reagime të mëdha ndërkombëtare që po i shohim të vinë pa ndërprerje? Kosova është dallu në rajon gjithmonë për liri të medias, për një ambient më të mirë për gazetari, për pluralizëm të medjave, dhe ekzistenca e klanit i ka kontribu pluralizmi, pra ne kemi mundësi me u informu prej burimeve të ndryshme, e televizioneve, radiove e tjera. Dhe kur ka orde dhe vendosja në pushtet, në fillim i ka avot disa veprime shumë të mira, për të cilat është lavdru ndërkombëtarisht. Fillimisht bordi, përgjedhja bordi të RTK-s, pastaj projekti me gazetarët e Ukrainës e tjera. Mirë, po kjo ka qenë vetëm në fillim. Veprimet tani që janë të ndërmarë, janë veprimet që tregojnë për një përkecim rapid të lirisë së medjave në vend. Për këtë arsye, patëm reagim ndër më të ashpër që unë e kom pa nga IFJ, Federata Europiane e Gazetarëve, sot Qendra Europiane të Lirisë të Shtypit dhe të Medias, po ashtu ka reaguar, dhe kam qenë e bombarduar me kërkesa nga organizatat ndërkombëtare për informacione, sepse janë të shqetësuar dhe pritet që ato të reagojnë. Dhe normalisht që këto gjitha do të ndikojnë në vlerësimin e vendit tonë. Tash duhet me ditë diçka. Ne e pamë që dy vite që pozita e Kosovës sa i përket lirisë medjave është përmirësuar. Dhe mënyra se si funksionon kjo punë është që zhvillimet të cilat ndodhin si kjo tani nuk reflektohen me njëherë në raportin që vjen mas 3-4 muje, sepse ashtu është cikli vlerësimeve. Po, se cili duhet me qeni sigur që ne kemi mja po sherin kësaj që ka ndodh, ka me i bo dam Kosovës dhe demokracisë tonë, edhe në fund pozita jo normalisht që do të ullet. Unë nuk e kuptoj logjikën e lëvizjeve të vendosje, nuk e kuptoj logjikën e ministrës Hajdari, që e rrezikon demokracinë e vendit tonë duke u përpjekur që të mbyllni media, edhe pse kam besim, sidomos se sistemi gjyqësor, që një gjë e tillë nuk do të lejohet.